Dashurmiq! Ata keqe në një dhe. Shitesh, jam para parlament. Shitesh, ta dini. Veza është dhe vez edhe buk, ka thonë komandanti. Shive? Komandanti suprem. Edhe këto nuk është përdorojnë atë djersën e fermerëve tanë. Shisa kanë argjuar këto? Diversantët? Shisa le kanë argju? Është djersa e punëtorëve socialist. Dhe këto i bën partia për të hëngër populli, jo për t'ja fut deputetëve në kokë. Kuptot? Pra, bëni kujdes me fermerët e popullit. Kjo qeveri ka pas arritje 120% prodhim vezësh. Në vend të shkojnë në tavolinat e punëtorëve socialist, të hanë vezë dhe buk në kosisht, to ja fusin në kokë deputetëve. Më kuptoni, është një shpërdorim. Kjo quhet shpërdorim. Shpërdorim i djersës socialiste. Robat i pasën tu. Ja pasin i donë robat, qime. Dashurmiq, ja kanë donë robat. Edhe këpucët ja kanë donë. Ja kanë donë. Lamallari, u vunin cedere, ja dhe këpucët e robat, Rriti rogat. Se s'du në këpuc hajnë, nuk kam puc këta. Jebi roga. Qa ka atë? Nuk lejohet protesta kundër pushtetit popullor socialist të Shqipërisë. Ky është Angeli. Angel, si e përshkru këtë situatë? Qa si po përshkrujnë? Ata janë në punën e tyre. Kush është ai debil që jep urdhër që të hedhin helm mbi njerëzit? As po të goditet njeri, as po i bëhet njeri. Pse duhet të hedhet helm mbi njerëzit? Po çfarë shkojnë burg ata? Kush të shkojnë në burg? Ai thot urdhër. Të shkojnë në burg, nëse është trim, nëse është shqiptar. Jo. Si jo? Të shkojnë në burg. Bëjnë denuncim për shefat. Të bëjnë denuncim, po pra. Për shefat. Po pra për shefat po them. Ai që e urdhër. Ai që e urdhër. Një gjë debil që e urdhër. Ka policia njerëzit. Ka policia. Policat, po nëse dore policit e ka hedhur është fajtor, do të shkojnë në burg. Jo, po ka me urdhën ai. S'ka rëndësi ka. Nuk zbatohet urdhri që është krim. Nuk zbatohet urdhri që është krim. Po elbove ti. Jore unë tani sa më erdha për fatë mirë. Po bile qa që puna ti e më falë. Po t'i gjelë mos. Lamallari. Po e në mos e Angeli. Do të gjebe lajë. Do të vërsullet Angeli. Edhe do e lesh. Edhe ku dalin pension s'do e lesh. Atere me që e këtu. Lamallari, aji atje. Ka 4 muaj që mban në dorë një dosje. Që policia e shtetit e ka 3 vjet në dorë. Dhe kjo dosje flet për një grabitës bankash që ka marrë para me armë në dorë, këta e kanë me fytyrë, me foto, me adres, me emër, me objektin që ka sulmuar, i kanë të tëra dhe ai fshihet dhe këta rinë këtu, nuk ka bila gangsterët, ata s'ka punda. Po pra, se urdhri ju thot që rini këtu, mos ka bli armi. Po, qa ka të që? Qa kemë? Qizi ma kam po vajnë, qimë. Po komandant, mos mi nga s'po qunat e mirë. Se me parë në qitra, ma dini mos motivuar. Prit.
Veza është dhe vezë dhe buk ka thonë komandanti. Avukat. Ome, si, se ke mërë masë. Mi solën nga Zvërnesi, se po do që të Zvërnesi, erdi një mjek edhe në shakë. O i zhjut avokatin me syze. Policia trafik! Tudo Kenya, aquele família! Aquele fmi! Tô te tirando! Vem terrível nessa pele fmi! Pequena! Fmi! Senhor Tchetsuya! Fmi cabelo! Homem droga! Pequena! Tá cheio de vento! Patronazhist. Ku keni të doni, mos na vjen ta hikni. Ky unë ka shton. Hadi s'kam pajka. S'ka baj këto, po janë shërbëtorë kriminalë të brenda. Edhe e ke janë shërbëtorë të kriminalë të Shqipërisë. Do të thotë parlament. Po thjesht këtu, ti e unë jena këtu. Po se këto më bëjnë kriminella. Nuk kanë brenda. Me arpë shumë na gjyq një të kanë bërë. Jo, këto më bëjnë. Ja. Të shokun e këtyne e vranë po. Hiku për dajtë buta, shoku i këtine. E mori rasa atje, a që në di. Jo me lari, to më bëjnë. Hajde policia. Shiko, to i shërbëtor diktaturë. Diktaturës komuniste. Prish. La. Kujdes mos viti polica, ej. Kujdes mos viti polica, kujdes. Viti polica, bëjë garda. Do filloj ujti. Hajde, este editor. Hajde gazetarët, hesni. Hajde koha partisë. Koha partisë socialiste. Çfarë? Koha e partisë socialiste, nuk të le socializmi. Jeni gazetar ju dhe Dorini aty lartë. Ku ju lejnë socialistat.
Tani ti puno edhe këtë tani, ha? Ja, me 20 tjerë, valla, se normal, dhe sa jo i punit të ty. Prima via di Narota, Angeli. Come si rinnaccogliere il coach credit per poter C'hanno un coach credit. O do bëjnë gjyre, ka të kërësati kriminele, të tanë dhja. Dhe ku qëti me këtaj, ata të të tua po mere. Ka do bëjnë gjyre, do kapin krastarët e kongit. Nuk do të arrujt se përse kemi talë, ta ka shqitur atë dheu. Kaq, dhe gjyre do të beni, kapelen do të ambani, o do të toni ata që ka nga përtua. Fitu ju malkoj, që ndalë fotografitu në kohë. O pak kriminali, përse mbrojti kriminali, do malkoni vete, do malkoj fëmijën, do shikoj këtë rote. Do t'i bindin, do t'i bindin. Malkova që qajnë tim që lustrojnë kondër kosovarme, i them kriminali, do ju akuzojnë dhe ju. Jo me disa, do t'i bindin. Nuk isha një kjo është e vërtet më Do t'i bindin, do t'i bindin. Mësë një sharje. Në që se këta nuk e kuptoj, se përse ne kemi talë, nuk merremi do të. Do t'i bindin se... A mirë pa të vejtë, një posere buke, një posere buke dhe këto. Nuk ka pates kjo qarë. Po të përgjëm më shumë. Nëna, gjallë nuk të gjejnë në shpitin, keni gjejnë aty. Nëna nuk të gjejnë gjallë në shpitin. Mere një kurang të një ka të gajin mene. Në ju malkon fëmijët tuaj, në malkova të me brigadin e 5 muete, me brigadin e 5 kriminale të në Roma, te i që të visin e të e visin. Ka malku gjallë. Në ju malkoj të tuaj. Në mankimi të mive dhe shikoni të malkoni një të gjeni atërë. Në malkoni të tuaj. Dhe koni një të në 5 kriminale të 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 A e dini ku është nga kjo prenda?
Dini ku se spreta, dini ku se spreta. La Tregoni! Comproni parlamenti per votare! Ma il Parlamento si schittarono, io alle nature che hanno usurpato assieme! Datemi il rogo di votare in macchina! Policia shtetit paguhet nga taksat tona. Taksat tona po na I vjedhin ata politikarët që janë aty brenda. Policia shtetit, shkoni kapini ato politikarë që janë brenda, që janë hajduta që po na vjedhin neve. Po na vjedhin neve, po ju vjedhin edhe juve. Ne dim shumë mirë, populli shqiptar është gjuar. Në datë kamer korrik, do vi qisi asfora. Ku do futen ata parlamentarët? Po ju, po shkoni në familjet tuaja, si ju shikojnë familjet tuaj, si ju shikojnë gratë tuaja, si ju shikojnë në përkrim, ne jemi populli, shteti jemi na, shteti nuk ka me mbajme, ishti ka bellet, ne nuk e kemi me ju, ne kemi me aparte, Policia shtetit shqiptar, jeni të detyruar dhe efektiv që të mbrani popullin qytetar shqiptar. Ka hajduta, janë aty brenda në parlament. Shkoni kapini, Nuk ka shprejta mblegi që ta kuptoj. Ka e ka shimin të në topa të nisonës. ne jemi kundër lunës, e kemi treguar në 33 ditë protest. Policia shtetit, dëgjoni ti, me gënumet. Policia shtetit, duhet pacientëve pa kuptoni. Ne nuk jemi kundër ju, jemi flesit ta. Vaj me pari nuk vjen dhe nuk prite. Parlamentarët janë hajduta. Ata po vjenin, po mastrojnë, po manipulojnë. Ne duam ligjin, e kemi treguar që duam ligjin. Po ju, a doni ligjin? A më përgjigjuni, a doni ligjin apo jo? I gjithë problemi është politika. Politika po në ndan. Politika po në ndan. Po ne jemi më të paskuar se kur. Ju jeni flesit e botrat tona. Respektoni ligjin. Policia e shtetit betohet që të mbroj qytetarët e vetë. Policia e shtetit është detyruar të mbroj qytetarët e vetë me ligjën e kushtetues. Policia e shtetit mbroj qytetarin, nuk e sulmon qytetarin. 33 ditë protest, ne nuk kemi syrë, as veçan, as nuk kemi prisur rendin dhe kemi respektuar ligjin. Keni në parlament njerëz që vjedhin, keni në parlament kafshë jo njerëz. Ata janë kafshë. Me gjithë respekti për kafshët, në parlament ka më kafshë se kafshët. Dhe ato janë vjena, ato do vi momenti që do hajnë njëri tjetrin. Po ne dhe juve nuk do ju lëmë pa punë. Juve punën do të bani. Ata juve po ju kërcënojnë se do ju heqim nga puna që ose zvini këtu. Po ju kundër kujt vini, ju vini kundër popullit. Policia shtetit ka autoritet, policia shtetit ka moral. Baba im ka qenë polis në policinë e shtetit dhe ka vdekur se s'ka pasur ilaçe. Edhe juve t'ju turp, sepse këta praktisin, këta marrin në avionin dhe ikin e shtetit. As ju vjen turp, as keni nëna, as keni dignitet. T'ju vi turp,
parlament. Arrestojni! Parlamenti krimit! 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 Parlamenti Çdo politikan, çdo deputet kanë bën 100.000 euro pasuri të deklaruara minimumi dhe mbi 10 milion euro në xhepat e tyre me llogari offshore. Ju çfarë po bëni? Ju jeni gjithë me borxhe. Gjithë me borxhe me Ministrinë fundin e mori. Dhe kjo është turpja të shteti, jo joni. Sepse uniformat që keni bler, i keni bler me taksa tona. Me taksa tona keni bler uniformat, me taksa tona flori fukën ke shtëpia juaj. Dhe ne nuk jemi kundër ju, sepse jemi vështirëtar. Dhe unë e respektoj dhe dua policinë e shtetit. Por ama, policia e shtetit duhet mbrojtë qytetarët. Policia e shtetit mbrojtë qytetarët. Policia e shtetit jo vetëm mbrojtë qytetarët, por respekton ligjin. Policia e shtetit edhe ti aty që po qes, policia e shtetit mbrojnë kushtetutën mbi çifa. Policia e shtetit është detyruar të mbrojë kushtetutën. Dhe neni 2.1 e kushtetutës është për tradhtarët. Tradhtarët dënohen nga kushtetuta. Tradhtarët dënohen nga kushtetuta dhe kush e shet vendin, kush e shet Shqipërinë do dënohen nga kushtetuta. I pari është Edi Rama që do përgjigjet para ligjit. Askush mbi ligjin. Parlamenti krimit! Parlamenti krimit! Parlamenti krimit! Parlamenti krimit! Parlamenti drogës! Parlamenti drogës! Parlamenti Vajza të merë. Edhe media ku do përqendrohen te ti. Po i ka të fushë. Po sa spektakël me kapë shkollë, po i kanë. Po boki spektakël. Ai këtë po qa për vinë motë, ne për vinë motë, ne ka për detyrë. Po i kam, nuk të leun ka vinë motë, nuk të leun. Po qa më bëjtë bëjtë spektakën, e okej,
Për spektakël duke e filmu.